në bashkinë e Tiranës. Një ekip për Tiranën, pasi askush nuk ia del dot i vetëm, me këtë moto Erjon Veliaj ka prezantuar kandidatët për antar të Këshillit Bashkiak. Në një aktivitet të zhvilluar në Pallatin e Kongreseve, Veliaj u ndal tek puna në grup për të drejtuar kryeqytetin si pjesë e modelit të bashkimit evropian. Ne duam një qytet ku nga ai që pastron rrugët, te ai që kor barin, te ai që ndron poçat, te ai që vë pusetat, te ai që inspekton tregjet, te ai që punon ujësjellës, të kuptoj që ne jemi një ekip dhe duam të ndërtojmë një ekip ku i pari ekipit jetë i pari që shërben dhe i fundit të di që shërben në këtë mision për një ekip përbashkët, për një qytet ku duam të jetojmë gjithë. Antarët e Këshillit janë persona që vinë nga fusha të ndryshme, çka sipas Veliaj do të jenë asetet e duhura për të marrë vendimet zhvillimore për kryeqytetin. Por i pranishëm në këtë aktivitet ishte edhe ish kryeministri Pandeli Majko, i cili e krahasoi dyshen Veliaj Tahiri si të duhurën për kryeqytetin, njësoj si ai me Ilir Metën ndikuar. Qyteti ekipi pa kapiten. 4 vite.